Në Kosovë, autoritetet u kanë bërë thirrje disa qindra pjestarve të policisë nga radhët e komunitetit serb që të kthehen në vendet e tyre të punës. Në të kundërtën do të përjashtohen. Afati për një vendim të tillë është saktuar të jetë 15 maj. Që prej më shumë se 14 muajsh, disa qindra policë nga radhët e komunitetit serb vazhdojnë të paguhen nga buxheti i Kosovës, ndonse kanë bojkotuar vendet e punës në shenjë partnajësie me shpalljen e pavarësisë Kosovës. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë Besim Abazi. Nuk ka pasur reagimet më njëherëshme të pjesëtarve të policisë së Kosovës nga radhët e komunitetit serb që bojkotojnë punën, të cilëve u janë lënë edhe 5 ditë afat që të ndërojnë mendje dhe të kthehen në vendet e tyre të punës. Ministria Punëve të Brendshme në Kosovë ka bërë ftesë publike, ndërsa drejtori i përgjithshëm i policisë së Kosovës, Shermet Ameti, u ka shkruar një për një policëve të pezulluar të komunitetit serb që të kthehen në punë. Në letër atyre është thënë se duhet marrë një vendim përfundimtar deri më 15 maj. Pak ditë pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës me 17 shkurt të vitit 2008, disa qindra pjesëtarë të policisë së vendit nga radhët e komunitetit serb kanë bojkotuar vendet e tyre të punës në shenjë kundërshtimi ndaj pavarësisë së Kosovës. Të gjithë ata janë pezulluar nga puna, por kanë vazhduar të marrin pagën nga buxheti i Kosovës. Ky vendim ishte pjesë e përpjekjeve të institucioneve të vendit që të bindin ata të kthehen në vendet e tyre të punës. Në letrën që drejtori përgjithshëm i policisë u ka drejtuar atyre, thuhet se është kërkesë sinqerë që ata të jenë pjesë e policisë, për cilën më shumë ti ka nevojë komuniteti serb. Por ai ka tërhequr nikosisht drejtin se pas afatit të përcaktuar do të priten të gjitha privilegjet dhe do të ndërpritet marrëdhënia e punës. Pjesëtarët e policisë nga radhët e komunitetit serb kanë kërkuar fillimisht të mos i përgjigjen drejt për drejt komandës së policisë në Prishtinë, por që kjo të ndodhë nëpërmjet policisë ndërkombëtare, një kërkesë kjo e cila nuk është pranuar asnjëherë nga policia e Kosovës, por është zbatuar në praktikë. Kthimi i disa qindra pjesëtarëve të policisë nga radhët e komunitetit serb vlerësohet me rëndësi për vendosjen e rendit të sigurisë, por edhe për procesin e integrimit të komunitetit serb, i cili mbështetur nga Beogradi vazhdon të kundërshtojë ashpër pavarësinë e Kosovës, që deri tash e kanë njohur 58 vende të botës. Për Zërin e Amerikës, Besim Abazi, Prishtinë.